Curvene și gegări, ciumlon în moină, ie, ie, moi, re, ie. Ky ishte një qytet i çuditshëm, që duke sikur kishte dalë në luginë një natë dimri, si një qenie prehistorike, duke u kacavier me mundime të mëdha, ishte qepur faqes së malit. Gjithçka në këtë qytet ishte e vjetër dhe e gurt, duke u nisur nga rrugët dhe krohet e gjerte pullazet e shtëpive të tij të mëdha shekullore, që ishin të mbuluara me pllaka ngjyrë hiri të ngjashme me luz pagjigande. Ishte e vështirë të besoje se në natë korac gjallonte dhe ripërtrihej mishi i butë i jetës. Qyteti dhe kalaja e Ergjend duket sikur kanë dalë nga mali. Ky ka qenë leitmotivit me të cilin kanë përshkruar Gjirokastrën, shkrimtar të gjitha kohërave. Qyteti i Gjirokastrës, një qytet ku enigmat antike përzihen me ato moderne. Një qytet midis mitit dhe realitetit. Një qytet që ngrihet si Sfinks mbi luginën e Drinos. Metamorfoza e një qyteti titullohet dokumentari që po nisim sot në kalanë Gjirokastrës. Ky rrugtim do të vazhdoj në qytetin e Beratit dhe atët e Elbasanit. I kushtohet pikërisht transformimeve që këto qytete kanë kaluar në rrjedhën e shekujve. Sharmi i Gjirokastrës vepron dhe përmes fantazisë. Gjirokastra dhe Gjirokastritët gjithmonë na sjellin përballë rrugët e mpleksura të realitetit dhe të mitit. Kalimtarët e rastit, poetët, artistët, historianët, dhëlltarët kanë shkruar për këtë qytet, i cili u ngulit në mendjet e të gjithëve. Banorët e qytetit janë tregimtarë të vërtet, teksa ekspozojnë hapur thjeshtësinë dhe ironinë e përvojës njerëzore. Përmendjen më të hershme të qytetit të Gjirokastrës në dokumentacionin historik e kemi në vitin 1336 te kronisti bizantin Kantakuzeni, i cili kur flet për kryengritjen shqiptare kundër Bizantit, e cilëson si qytet dhe kështjell me emrin Argjirokastro. Gjirokastra gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 14 dhe deri në prag të pushtimit osman, në vitin 1417 sundohej nga familja feudale e Zenebishve. Me pushtimin Osman, ajo u bë për një kohë qendra kryesore e administratës osmane në Shqipëri. Kështu, në regjistrin Osman të vitit 1431-32, më i vjetri që ruhet nga ajo periudhë, Gjirokastra ishte qendra e Sanxhakut Arvanit, i cili përfshin të gjithë tokat shqiptare të pushtuara nga Turqit deri në atë vit. Në ecurinë e ngjarjeve mendohet se Gjirokastra u shëndrua në një kryeqendër të krahinës në vitin 1153, ndërkohë që në gjysmën e dytë të shekullit të 13, Treva u shkëput nga despotati i Epirit. Kufijtë e Epirit shprapsen, malet ulen, sytë e lodhur vështrojnë për pjetë. Me gaz po prehen në rival të but, si që mbulon pram vera maftë të barit. Dhe fushës bukuri nuk është e vogël, kur ndonjë lumi madhe çanë për mes, lisat i tundin degët si pas ripës, vezullojnë hijet në pasyrë të ujit, që reze e hënës i ndriçon në mes të natës. Kalaja e Gjirokastrës e vendosur me një kodër të malit të gjërë në luginën e Drinos, ruan gjurmë të antikitetit i lirë dhe mesjetarë. Ulëmtuesit e gjeografisë antike shkojnë tek Argjirokastro, pikrisht me emrin me preardhje antike Argjirinoi e Argjyros, e thjeshtëzuar nga gjuha shqipe Argjirokastro, Gjirokastro. Në shekujt 13-14, siç delnë nga burimet e shkruara, kalaja e Gjirokastrës merr pamjen e një qyteti kështjellë. Shëndrimi në kryeqendër administrative dhe ushtarake
solli si domosdoshmëri zgjerimin e saj, duke krijuar kështu një lagje, varoshin, jashtë mureve të fortifikimit, që në kohë lidhet me gjysmën e parë të shekullit të 14. Madhështia e kalasë Gjirokastrës, e cila shkëlqen edhe në ditët tona, është dëshmi e pazëvendësueshme e historisë së lashtë që mbart brenda saj ky monument unikal në Shqipëri. Ali Pasha Tepelena do ta pushtoj kala në vitin 1812 dhe me njerë do të filloj rëndërtimin e saj. Puna aty për të ndërtuar një saraj dhe disa godina anekse u bën me një ngut aq të madh sa që të gjitha punimet u kryen brenda një viti e gjysmë. Projektuesi ndërtimeve në kala dhe një nga zbatuesit kryesor të punimeve ishte mjeshtri Petro Korçari. Formën e sot në kalaj e mori pas këtiri ndërtimi që veshi muret e saj të vjetra me muret reja, më të fuqishme dhe e pajisi me kulla moderne për artileri. Gjithashtu e zgjeroi atë duke eliminuar hendekun që e mbronte nga ana e namazgjahut dhe e zgjeroi deri tek buza shkëmbore e terrenit. Në të vërtet, kalaja është shumë e hershme, ka pasur gjurmë të rëndësishme nga sjetare dhe më të rëndësishme nga jetë Çelebiu, i cili e vizitoj Gjirokastrën në shekullin e 17, 1670 në saj kohë. A i thot që kalaja është ndërtuar në mënyrë perfekte, thot me gurë të punuar, të skalitur, jep edhe ngjyrën e gurëve. Qyteti i fortifikuar i Gjirokastrës shpejt pati në veri perëndim lagjen zejtaro-tregtare, e cila njihet si pazari i vjetër. Zgjerimi i qytetit jashtë mureve rrethues i përket gjysmës së parë të shekullit të 14. Rigjallërimi fillon gjatë shekullit të 16, për të arritur shtrirjen e gjerë rreth kalas nga fundi i shekullit të 17, kur dhe qendra zejtaro-tregtare zhvendoset aty ku është edhe sot e kësaj dite. Pazari u ndërtua në fund të shekullit të 18 dhe fillim të shekullit të 19. Si gjithë qyteti, arkitektura është e stilit otoman. Një nga gojdhënat e përcjellë në breza është ajo e përcaktimit të përmasave të këtyre rrugëve. Fatmirësisht, ato ekzistojnë edhe sot në të njëjtën formë e madhësi. Inxhinierët e caktuan gjerësinë e rrugës duke shkëmbyer dy kafshë të ngarkuara. Sokaqet e pjerët nuk favorizonin kalimin e karrocave. Ndaj, deri vonë, transportimi i mallrave bëhej me kafshë. Pazari i Gjirokastrës do të merrte goxha formë. Në vitin 1889, Gjirokastra dhe Janina, në Shqipërinë e poshtme, ishin bërë vendet më të njohura në punimin e veshjeve tradicionale. Mali mbi të cilin gjendet qyteti është i zhveshur dhe i mungon uji. Dhe është e vështirë të mendohet një pozitë më e papërshtatshme. Vetëse, po të merren parasysh grindjet pambarim midis Parisë shqiptare. Masi këtu, familjet kundërshtare të veçuara njëra me tjetrën nga shkëmbin dhe honet e thella, mund të zvarisnin grindjet e tyre me vite të tëra pa ndonjë rezultat efektiv. Ujësjellësi i kalasë së Gjirokastrës është ndërtuar nga Ali Pasha Tepelena në vitet 1811-1812. Nga burimi Mëma e Ujit mbi fshatin Lazarat e deri në fundin e tij, në skajin jug perëndimor të kalas, ujësjellësi arrinte gjatësinë 12 kilometra. Ujësjellësi është shprehje e qartë e kompetencës ndërtimore në administratën e Ali Pasha Tepelenës. Studiuesi Eduard Lir në vitin 1848 e ka pasqyruar në një gravurë tërheqëse një pamje ballore të urave të mëdha ndërmjet kullës së Qeribashit dhe skajit kalas. Gjirokastra i përket llojit të qyteteve të themeluara, të cilat formohen nga ngritjet e fortifikimit të llojit kala. Ku krahas shfrytëzimit dhe kontrollit të luginës, qyteti menaxhohet në mungesë të ligjeve për të bërë ball armiqësive dhe konflikteve të vazhdueshme. Ky sistem mbrojtës, që shprehet me karakterin e banesës, është i diktuar nga faktor ekonomik e politik. Brenda fortifikimit, ambientet kanë funksione ushtarako-administrative, por shpesh edhe banimi.
Gjiro Kastra, gjatë shekujve 17 dhe 19, ka qenë kryesisht vendbanim i pronarve të mesëm dhe të mdhej me çifligje, si dhe funksionarve të administratës shtetërore të kohës, por edhe i një numri familjes të shtresave të mesme dhe të varfra. Studimet mbi tipologjinë e banesës qytetare e cilësojnë atë një tip të veçantë në hapësirën shqiptare. Shembujt e shumë të banesave gjirokastrite që ruhen ende sot me shkallë të mirë autenticiteti mundsojnë ndjekjen e zhvillimit të tipologjisë së banesës gjirokastrite në kohë. Banesa gjirokastrite ka një arkitekturë shumë të arirë, e cila tregon edhe atë njohurin shumë të gjerë që kishin mjeshtët atëherëshëm qoftë për materialet apo dhe teknikat e ndryshme të ndërtimit. Një element shumë i veçantë i shtëpisë gjirokastrite është edhe stera e ujit. Dhe pikërisht për arsyen se në terrenin ku është ndërtuar gjirokastra nuk ka patur burime të mjaftueshme uji të pishëm, gjirokastritët ose teknikët e atëhershëm kanë menduar mbledhjen e ujit të shiut në disa dhoma të veçanta brenda shtëpisë si quhen stera. Çatia është një element tjetër i shtëpisë gjirokastrite që tregon se si mund të ndërtohen dhe struktura të tilla të mëdha dhe shumë të komplikuara me materialet që gjendeshin në hapësirën apo në territorin përreth këtyre banesave. Çatia gjirokastrite është ndërtuar me një konstruksion prej druri, që edhe pse mban një peshë shumë të rëndë si është ajo e gurit, është me element shumë të hollë sepse pikërisht ta ishin elementet që mund të gjendeshin në këtë hapësirë. Pesha e çatisë është rreth 280 kg për metër katror, duke bërë këtë një peshë le të themi të konsiderueshme për këtë strukturë. Megjithatë, ajo është ndërtuar në mënyrë të tillë që të mund ta mbajë të gjithë këtë peshë, por edhe të ketë mundësi të restaurohet apo të mirë mbahet në një mënyrë shumë më të thjeshtë sesa mund të duket nga ana jashtme apo sesa mund të duket e komplikuar. Për vlerat e rëndësishme unikale urbanistiko-arkitekturore, qendra historike e Gjirokastrës u shpall trashëgimi botërore nga UNESCO në vitin 2005. Në vitin 2008, Gjirokastrës në listën e trashëgimisë botërore i ushtua edhe Berati. Ky vendim i rëndësishëm i UNESCO-s konfirmon vlerat e kulturës shqiptare në shekuj, vlerat të cilat për karakterin e tyre tashmë janë bashkëpërfaqësuese të kulturës mbar njerëzore në hapësirë dhe në kohë. Ndodhemi në kalan 2400 vjeçare të qytetit të Beratit, që ndodhet mbi një kodër në bregun e djathtë të lumit Osun. Në rënojat antike të këtij qyteti ndodhet qyteti i lirë i Antipatreas, që përmendet në autorët antik Polibi dhe Titlivi. Në shkrimet e vjetra përmendet që dy apostujt të rëndësishëm të krishterimit, Shëmpali dhe Shëmpietri, kanë kaluar në këtë qytet. Po ashtu, dy pasuesit e Shën Klementit të Madh, Shën Horaci dhe Shën Angelini, janë varrosur në këtë kala. O Berat, o Berat, këndoj Mara që menat, sa bonjak ti ke lënë, sa të veja shkullën flokët, ditë vrasje, ditë e zezë, mos ardhë shkur më një jetë. Mori bi e lalës, moj e bukur e trishtuar, pse më qove në kohë të shkuar? Ndryshe nga Ismail Kadare, që e përjetësoj në ardhë qytetin e ti Gjirokastrën, Dara nuk jetoj në Berat, madje nuk e pa kur atë. Por vargjet e tij për Beratin, eposi dhe evokimi betejës së Beratit në poemën Kënga e Sprasme e Balës janë një ilustrim kuptimplot i kujtesës historike. Qyteti i lirë i Beratit realizonte lidhje tregtare me qytetet e rëndësishme të ulësirës bregdetare: Dimalin, Bylisin, Kaninën, Aulonën, Apolloninë e Dyrau. Dhe po ashtu, përmes luginës së lumit Osun, edhe me zonat e brendshme të vendit, me qytetet krajinës Skraparit, të Tomoricës, të Korçës, të Kolonjës e Përmetit dhe më tej me vendet fqinje. Në shekullin e parë mbas Krishtit, në kuadrin e organizimit administrativ të sistemit romak, si në shumë qytetet të tjera ilire që nuk u shndrua në koloni romake,
jeta në qytet nuk ka pasur atë gjallërinë e dikurshme. Megjithatë, numri i konsiderueshëm i fragmenteve ceramikës së shekullit të parë mbas Krishtit, të zbuluara në gërmime, tregon se nga shekulli i parë deri në të katrin pas Krishtit, punishtet zejtare lokale të ceramikës vazhduan të prodhojnë për nevojat e popullsisë së qytetit. Të dhënat e arkeologjisë tregojnë se qyteti Beratit në kohën antike të vonë, edhe pse me një potencial ekonomik të kufizuar, e vazhdoi jetën e tij. Emri i qytetit në një trajt pak të ndryshuar, Antipa Graj, do të rishfaqet në shekullin e 6, tek Prokopi i Qezares, në listën e fortifikimeve të Epirit të Ri të rindërtuara nga Justiniani i parë. Ndërsa në regjistrin Sinekdemos të Hieroklitit, shekulli 6, ai do të përmendet me emrin Pulheriopolis, qytet i bukur. Në gërmimet arkeologjike të bëra pranë portës kryesore të qytetit, u vunë re se tek muret rrethuese të qytetit, gjurmët e rindërtuara në këtë periudhë ndjekin ninjën e mureve rrethuese të shekullit të 3 dhe 2 para Krishtit. Në burimet historike mesjetare të hershme, pasi Heroklitit në shekullin e 9, qyteti do të përmendet nga Porfirogeneti, i cili, bazuar në burime më të hershme, eri përmendate me emrin Pulheriopolis. Disa vjet pas pushtimit të Shqipërisë Jugore nga bulgarët, vitit 851, mbreti Boris pushtoi qytetin, i cili u quajt në atë kohë prej tyre Belgrad, qyteti bardh. Prej nga rjedh emri sot në Berat. Sundimi bulgar zgjati deri në vitin 1018. Në këto dokumente, qyteti kështjell njihet si Seli Peshkopale. Sipas Mihal Komnenit, 1204-1214, në këtë periudhë u bën ndërtime fortifikuese të reja, siç e dëshmon dhe monogrami mbi portën në hyrje të kështjellës. Në vitet 1272-1281, në Berat zhvillohet lufta ndërmjet Anxhuinëve dhe Bizantinëve, që përfundoi me pushtimin e qytetit nga Anxhuinët. Prania e një numri kishash brenda dhe jashtë kalas të ndërtuara sipas stilit bizantin të shekujve 13-14, të pikturuara me afreske, ikona dhe objekte kulti të nivelit të lartë artistik, janë një tregues tjetër i rëndësishëm që kishte qyteti në atë kohë. Berati është një prej qendrave të lashta të hapësirës shqiptare, i cili fillon jetën së pari si qendër e fortifikuar. Dhe rreth mesit të shekullit të 13, fillon procesi i lindjes së qytetit të hapur, i cili në shekullin e 17 merr thuajse shtrirjen e plot. Kalaja Beratit fillon në antikitet, sepse ka qenë rrethuar me more të kësaj periudhe të ndërtuar me bloqe katërkëndshe të skuadruar, sepse kalaja përmendet në vitin 216 para Krishtit dhe në vitin 200 kur rrethua nga Romakët dhe pushtua. Edhe kjo formë që ka pasur kalaja antike shërbeu edhe për fazat e tjera deri në mesjet, sepse gjenden gjurmë tek këtu edhe të fazave të ndryshme. Kemi këtë viteve 1205-1214 despotatit e Pirit, i cili ka rindërtuar muri rrethus dhe ka ndërtuar dhe atë kështjellën. Pastaj kemi edhe një fazë tjetër, që është ajo rezidenca e fortifikuar, e cila del indirekt, që është ndërtuar me porosi perandorake në kohën e Andronikut të dytë paleologut. Në kishën e Vllaherdhës, në arteksin e kishës, e cila është një fazë e dytë, është një mbishkrim i cili bën fjalë për ndërtimin e kësaj kishe nga perandori bizantin Androniku i dytë bashkë me Irenën, perandoreshën Irenë, si thosh me financimet e tyre. Ato dihet të koha kur kanë sunduar këta të dy, nga fundi shekullit të 13 deri në fillim shekullit të 14. Lidhja midis qendrës dhe provincave ishte shumë e dobët. E vetëm mënyrë sundimi ishte nëpërmjet guvernatorëve, që i caktonte vetë perandori në ata afërt ose shumë besnikët e tij. Po të veshëre tash edhe atë kështjellën, atë rezidentën sipër, ajo ka dy kulla që drejtohen nga brenda. Edhe ka dhe dy hyre. Një hyre që është po brenda kalas,
është brenda se kështjellës më të madhe, ka dhe një hyre që të nxjerrë jashtë, e cila është rekonstruktuar në të njëjtën periudhë. Këto dy kullat brenda tregon një farë mosbesimi nga brenda. Në bashkësinë e kategorive ndërtimore të Kalas, e ndërtimeve të kultit, e qendrës zejtaro-tregtare dhe banesës, në qendrën historike të Beratit, gjinia e fundit, ashtu si në çdo qendër të banuar, shfaqet si mbisunduesja dhe përpasoj karakterizuesja e siluetitës arkitekturore të vendbanimit. Ngritja e qendrës së banuar, fillimisht vetë qytetit, u krye brenda mureve rrethuese të Kalas, dhe përhapja e tij vijoi jashtë, por pranë këtyre mureve si lagja Mangalem. Parapëlqimi për ndërtime mbitroje të pjerta, siç tregon lagja Goric, u dha ndërtimeve beratase mundësinë për të shfaqur vëllimet dhe veçanërisht pamjen kryesore të tyre. Kushtet ekonomiko-shoqërore janë përcaktuese kryesore të tipologjisë së banesës, të cilat shprehen me programin e saj si tërsi e mjediseve jetësore dhe ndimse. Kompozimi shfaqartazi tipin apo llojin e banesës. Në mbar kategoritë ndërtimore të Beratit, banesat që ruhen ende sot janë kryesisht të shekullit të 19 dhe rrallë ndeshen banesat e një shekulli më parë. Ndikim në trashëgimin që kemi sot ka patur tërmeti katastrofik i 17 tetorit 1851. Ndërtesat para ti, si që i përshkruan Çelebiu dhe disa gravurat e pikturave angleze Cockerell dhe Lear, shien qartë në të ansamblet e lagjeve Mangalem dhe Goric. Banesa tradicionale beratase me zhvillimin e saj vëllimor, pamjen e jashtme dhe posaçërisht bashkëpërqasjen e theksuar të ngrehinave të veçanta, zë një vend të rëndësishëm në trashëgimin historiko-kulturore të etnisë iliro-arbëreshe shqiptare. Në këtë rast kemi një qendër historike të përbërë nga banesa monument kulture kryesisht mbizotruar nga gjinia e banesave popullore, por në përmasa dhe në dimensione më të vogla. Kjo lidhet pak a shumë edhe me përdorimin e këtyre banesave në katet e para si zeje. Në qendrën historike të Beratit edhe kemi disa shembuj të cilat janë të përmasave më të mëdha se që janë ato që mbizotrojnë. Shtëpia ka qenë të tipit kull, 2 dhe 3 katëshe përpara tërmetit të vitit 1851. Mbas rafshimit të kateve të dyta, për të lehtësuar strukturën në katet e dyta, është përdorur materiali i murit çatërma dhe materialet e lehtësuara. Kryesisht çatit e dimensioneve mesatare, por edhe ato të mëdha janë punuara çati vendi me dru pishet të stazhonuar, me materiale rrethanore, modeste, por edhe përse i përket variacioneve që kanë strehet e çative të Beratit, dallojmë disa tipe strehesh me një palbishta, me dy palbishta të gdhëndur apo të thjesht, apo dhe strehet e portave si që jemi në rastin konkret. Çardaku, i cili është një element shumë i rëndësishëm në qendrën historike dhe në banesat popullore, e gjenë në disa variacione. Në qendrën historike të Beratit shohim përdorimin në mënyrë masive të gurit bardh gëlqeror. Dhe ky është një karakteristik i qytetit të Beratit, pasi edhe mbizotëron kjo pjesë edhe në strukturën e mureve mbajtëse të katet e para. Janë të ndërtuara të gjitha me kur natyral, ndonjëherë edhe me zall lumi. Berati dëshmon për variacionin e pasur të njerëzve, të feve dhe të kulturave në shekuj, si dhe të bashkjetesës mes tyre. Akropoli është qendra e kishave bizantine dhe njëherësh e xhamive të epokës osmane. Berati ishte për shekuj me radhë një qendër e krishterimit në Ballkan. Deri në mesin e shekullit të 19, në bibliotekën e kishës së Shën Gjergjit, ruhej edhe dorëshkrimi original i liturgjisë së Shën Gjon Gojartit. Siç dihet, në këtë kohë çdo qytet ishte një qendër peshkopale. Pra, e tillë duhet ketë qenë edhe Puleriopolisi. Ripërmendja e qytetit në aspektin e organizimit kishtar, tashmë me emrin Belgrad, i përket shekujve të 11 dhe 12. Me rënien e pushtetit bulgar, duket se pushteti qendror bizantin priret për të zvogëluar rëndësinë e qendrave deri atëherë të rëndësishme për administratën pushtuese, siç ishte Glavenica. Peshkopata e Glavenicës do të emërohet e Glavenicës dhe e Puleriopolisit. Në të njëjtën kohë, asaj shkëputet Kanina. Në këtë emërtim të ri, ripërdoret një emër i vjetër i qytetit. Një vërtetim tjetër për identifikimin Berat-Puleriopolis.
Nga periudha bizantine, shekulli 6, trashëgohen disa element të përdorura arkitektonike të ripërdorura në kishat e mëvonshme, shekulli 16. Por kodikët e famshëm të ruajtur në bibliotekën e Mitropolis, Codex Purpureus Beratinus, kodiku i purpur të shekullit 6, dhe Codex Arueus Anthimi, kodiku i art të shekullit 9, epitafi i Glavenicës, shekullit 13, dhe pikturat e periudës paleologe të kishës së Shëndriadës, shekulli 14, dëshmojnë për rëndësinë e qytetit dhe ajkën kulturore dhe artistike që ai grumbulloi. Këto vlera, miniaturat e kodikve, pikturat anonime të shekullit të 14, ikonat e realizuara këtu apo të sjellura nga qendra të tjera, patën një ndikim te piktorët bizantinë të shekullit të 16, të cilët paraqesin tipare relativisht të dallueshme dhe zhvillim unik, duke realizuar vepra të rëndësishme artistike. Tri kisha bizantine të shekujve 7 deri 15 ruhen mirë në Berat. Ato janë Shën Mëri, Vllaherna dhe Shën Trialla, brenda mureve të para të rrethimit Kalas, dhe Shën Mëhilli jashtë tyre, shkruan profesor Aleksandër Meksi. 15 shekuj më pas, Onufri dhe nxënësit e tij do të përjetësojnë në art besimin e tyre të krishterë. Onufri është përfaqësuesi më i rëndësishëm i pikturës pas bizantine dhe shkollës së Beratit. Ai ditit kodifikoi jehonën e ideve të rilindjes europiane, duke mbetur megjithatë një ikonografi arti të shkollës së Konstantinopolis, duke pasuruar gjithashtu me elementet veçanta lehtësisht të identifikueshme. Ai dhe nxënësit e tij shquhen për një ruajtje të traditës bizantine dhe kundërvendjen ndaj çdo heretizmi. Për teknikën e lartë të ekzekutimit, elegancën e vizatimit dhe raportet koloristike mjaft tërheqëse, dramacitetin në portretet e shenjtorëve që pikturon, dekorin e punuar me arë, motivet bimore dhe mbulesën metalike në sfond. Pra, një art të zhvilluar ku teknika dhe mjeshtria ndërthuren për të shprehur një ndjenjë pasurie. Mitropolia e Beratit, pas mbylljes së Patriarkanës së Ohrit më 1767, kaloi në varësi të Konstantinopolis. Mitropolia e Beratit u bë një qendër e rëndësishme e prodhimtarisë dhe e ruajtjes së vlerave të rëndësishme të pikturës bizantine dhe pasbizantine, të cilat të mbritura deri në ditët tona përbëjnë thesare të rëndësishme të kulturës kombëtare. E ndërsa Onufri ndërtonte pak nga pak mrekullinë e tij, disa dhjetra metra më tutje, artistët musliman do të tregonin devocionin e tyre në artin dekorativ në xhami e Teqe. Qyteti i Beratit është i bukur dhe i mbajtur shumë mirë. Shtëpitë pamjen kryesore e kanë të kthyer nga lumi. Shkruan kronikani turk Çelebiu më 1670. Osmanët sollën me vete edhe kulturën dhe artin e tyre. Ata nuk sollën vetëm fenë, por edhe një gjuhë që flitej dhe shkruaj, duke nxitur një proces akulturimi. Qyteti kishte 30 lagje, 5 medrese, shumë xhami me arkitekturë madhështore, banja publike, kafe të bukura anës lumit. Brenda në treg është kulla e lartë e Sahatit. Shkruan Çelebiu. Ahmed Bey Uzgurliu, antar i familjes Skuraj, do të ndërtojë xhamin e plumbit, një nga objektet më të ralla të kohës, me një elegancë të pashoqe arkitektonike. Gjeografi turk Muhammed Zilli Ibni Dervishi, më 1670, në shënimet e udhëtimeve të tij shkruan për këtë xhami. Ajo ka një kube kryesore të mbuluar me plumb dhe një minare të bukur, të cilës i gjendet shoqja vetëm në xhamin e Melek Gaziut në qytetin Nikisar të Sivasit. Hajati i kësaj xhamie është i mbuluar me 7 kube të mbuluara me plumb, që mbështeten në 7 shtylla prej mermeri të bardhë dhe të ndritshëm. Xhamia e plumbit, e ndërtuar në vitet 30 të shekullit të 16, përshkruhet nga kronikanët e kohës si pjesë e një kompleksi të përbërë nga pazari, medreseja, imareti, mens publike, shkolla, banja e çezma. Xhamia e Beqarëve,
ose Xhamia e Sulejman Pashës, është një tjetër monument i rëndësishëm i fillim shekullit të 19, me një arritje të lartë në nivelin e ndërtimit. Ajo ndodhet në anën e poshtme të lagjes Mangalem, dhe u ndërtua për të shërbyer reparteve të beqarëve të esnafve të ndryshëm të qytetit, si bashkimi i zejtarëve të pamartuar, të cilët kryenin edhe detyrën e rojes së natës në pazar. Me kokë të breje, shtyre shetë njës, mos në lërtë. Teqeja e Helvetive mendohet të jetë ndërtuar në shekullin e 15 e më pas u rindërtua nga Ahmet Kurt Pasha në vitin 1782. Ky është një objekt me një trajtim të veçantë, si zgjidhje arkitektonike, me detaje prej guri në veshin e saj, e restauruar dhe e shpëtuar nga dëmtimet arkitektonike. Portiku i teqes është ndërtuar nga 5 bloqe gurësh të cilët janë marrë nga qyteti antik i Apollonisë. Dajde dhe Ahmeti, tu më rap për je. Një përshkrim të përmbledhur të nivelit ku kishtë arritur Berati në qerekun e 3 të shekullit të 17, nga pikpamja urbanistike, ekonomike dhe kulturore, e jep Çelebiu. Ai e vizitoi qytetin në vitin 1672 dhe shkruan se Berati kishte kalan, brenda saj një lagje me rreth 200 shtëpi, të mbuluara me tjegulla, shumica dërmuese me banorë të krishterë, 5 kisha dhe një xhami. Qyteti i Mirfield, vazhdon ai, shtrihej jashtë mureve të kalas. Quhej varoshi i madh me 5000 shtëpi, të mbuluara me tjegulla, të ndërtuara qargjir, me një e me dykate, shtëpi të bukura e të stolisura si qoshket e parajsës. Varoshi ndahej në 30 lagje, nga të cilat 19 lagje me shqiptar të krishter, 10 lagje me shqiptar musliman dhe një lagje me balit. Tregu i Beratit ka 4 qendra kryesore, tregu i Saraxhve, tregu i Mestexhive, tregu i Tabakve dhe tregu i Kazanxhive. Këto tregje janë ndërtuar në një mënyrë shumë të bukur. Pran lumit është tregu i ri Hysein Pashës, me 100 dyqane moderne ku përfaqësohen të gjitha llojet e esnafit. Tabakana është vend dëfrimi me pastërti e jeshi të madhe në breg të lumit. Tregu i Kazanxhive, me tiktaket harmonike shurdhuese që nxjerr çekani i rentarit pa lodhur, ka jeshi të veçantë në këtë monotoni. Edhe ky treg i ka dyqanet shumë të stolisura e me një sistem me shumë shije. Poetët, oratorët e shkrimtarët e këtij vendi janë njerëz me kulturë të lartë e me studime të plota. Për punë fetare nuk e çajnë kokën, por në sjellje janë shumë të kujdesshëm. Janë njerëz të zgjuar me sjellje të zgjedhura e të arritura në një shkallë të lartë. Berati është unik për Shqipërinë. Edhe pse është në qendrat e trashëgimisë botërore, madje qendra me historinë më të lashtë, ky qytet është i veçantë dhe frymëzues për çdo që vjen për herë të parë aty. Saqë cilido largohet prandaj me një përshtypje të cilën nuk e shlyen dhe priret të kthehet sërish. Është kënaqësi të ulesh diku përballë dhe ta shijosh të krijimtari dhe sensin artistik që ka patur njeriu në shekuj për të përshtatur lagjet e tij të vjetra me dy kodrat dhe lumin që kalon përmes. Në krahun e djathtë të lumit Shkumbin, atje ku ai kryqëzohet me rrugën romake Egnatia, shtrihet qyteti i Elbasanit me emrin e lashtë Skampa. Lindjen, zhvillimin dhe rënimin përfundimtar, Skampa u detyron të njëjtit faktor, rrugës Egnatia. Perandoria romake, ajo osmane, pushtimi fashist dhe më pas regjimi komunist, të gjithë kanë lënë gjurmët e tyre në qytetin e Elbasanit.
Në një nga kodrat përballë kombinatit metalurgjik, fshehur nga bimësia dhe shtëpite periferisë së fshatit Bradashesh, gjendet stacioni i rrugës së famshme romake Egnatia. Stacioni njihet si Ad Quintum dhe ruhet mirë edhe sot e kësaj dite. Më pas, rruga e famshme vijon në Elbasan, kalon përmes qytetit, duke ardhur nga ana e prohit Zaranikës, hynte në portën perëndimore të Kalas dhe dilte në portën e Lindjes. Herë të parë nga një mbishkrim që është gjetur nga do, përmendet qyteti Skampis si një vikus, që është një lokalitet që varet nga Durrësi. Ky u fortifikua në periudhën kur dyndjet e para barbare vërshojnë në Bizant dhe këto dihet që janë fillojnë që nga shekulli 4 dhe ndërtohen, si thuash, kështjela në për rrugët kryesore nga kalone, si që ishte dhe Vie Egnate, edhe ndërtohen dhe kalaja e Elbasanit, që kështë nga 24 kule, formë 4 kënçe. Kalaja e ti, 2000 vjeçare, është dëshmitare e metamorfozës së këtij qyteti. Ajo është e pagëzuar nga tre perandorë, Diokleciani, Justiniani i parë Bizantin dhe Sultani Mehmet Fatih Pushtuesi. Monumentet e shumta që ndodhen brenda territorit të saj dëshmojnë larmin e qytetërimeve që kanë lënë gjurm në këtë qytet. Sultan Mehmet i dytë, pasi dështoj në rëthim në kryës, la një ushtëri rëthimi, u kësuje në përvijin e gnatë, i pëlqeu ai vëndi atje, ishin gërmala të ruajtura shumë mirë, jo duke vënd shumë i bukur, dhe qëndroj me gjithë ushtërinë aty, për 25 ditë e ridërtoj e të kalan, në formën që ka qenë në periudhën romake. Emri Elbasan është lidhur me pozicionin që kishte Kalaja dhe që ju dhanë nga Osmanët, pozicioni strategjik dhe roli strategjik, pra të sundoj vendin rreth e rrotull. Il, që në turqisht do të thotë vend, dhe Basan, është folja basma që do të thotë shkel, sundoj, venën këmb, që do të thotë me fjalë të tjera, vendi, pra Kalaja, ajo që dominon vendin. Kalaja Elbasanit vazhdon të jetë e populluar dhe është një ndër monumentet më me vlerë të këtij qyteti. Ajo ka formën e një katërkëndësi këndrejt dhe të katër qoshet e saj janë të forcuara me kulla të fuqishme. Ajo kala daton nga periudha romake në kohën e sundimit perandorit Diokletian, ndërtimi së cilës ka filluar në shekullin e 3 mbas Krishtit. Funksioni i saj ka qenë një kështjellë ushtarake, ku mendohet të jetë strehuar një legjion i cili ka shërbyer për të siguruar kontrollin e rrugës Egnatia, që në këtë kohë ka qenë edhe arteria më e rëndësishme e perandorisë romake. Dokumentet historik dëshmojnë se kjo kala në kohën e lulëzimit të saj ka pasur 26 kulla, ndërtuar tërsisht sipas teknikës romake, opus mixum me mure 3 metra të trashë. Nga studimet e vazhdueshme ndër dekada, janë identifikuar tre periudha të ndërtimit të kalas Elbasanit. Koha e vonë antike, bizantine e hershme, mesjetare. Kisha e Shënëmëris, që ndodhet në anën veriore të kalas, është një nga monumentet më të rëndësishme kulturore të Shqipërisë, i kategorisë së parë, i shpallur i tillë në vitin 1963. Burimet historike dëshmojnë se në vitin 1656 dhe 1661 funksionon të regullisht me vakëfet dhe të ardhurat, dhuratat i qytetarve, pasurit e patundshme e tjerë. Xhamia Mbret është njëra nga ndërtesat më të hershme të kultit në Shqipëri dhe që ruhet në formën e saj fillestare disa metra larg kishës së Shënëmërisë. Xhamia ndodhet pranë portës kryesore të hyrjes në kala. Ajo u ndërtua nga Sultan Mehmeti II në vitin 1464
kur u ndërmorën shumë punime për restaurimin e mureve rrethuese të Kalas. Mbishkrim datues nuk njihet deri tani, por pa më dyshje, ajo i takon fundit të shekullit të 15, e lidhur kjo me themeluesin e saj. Nga pikpamja stilistike, ajo përputhet në të gjitha xhamit e tjera të emërtuara mbretërore që u ndërtuan nga Sultan Mehmeti i dytë në fund të shekullit të 15 në përmet Gjirokastër, Berat, Shkodër. Kontingenti fillestar i banorve është me dy përbërës shumë të rëndësishëm. Një pjesë e cila erdhi, pra popullsi e krishter, e cila u transferua në Osmanët, në Shkupi, në Ohri, dhe pjesa tjetër e popullsisë së krishter ishin banor të zbritur nga viset për rreth dhe të vendosur në qytetin Elbasanit. Gjatë shekullit të 16, ne kemi dëshmi shumë të rëndësishme që flasin për një islamizim të vrullshëm të popullsisë, për një ndryshim shumë të shpejt të strukturës fetare të popullsisë në dobi të islamit. Si pas se Lebiut në Elbasan kishte 18 lagje me popullsi muslimane dhe 10 lagje të banuara me ortodoks dhe katolik. A i gjithashtu shprehet se serbët, bulgarët dhe vojnikët nuk kishin leje qëndrimi në Elbasan, për ndryshe do vriteshin me njëherë si pas traditave të vjetra. Elbasani i kohës Osmane është një qytet i cili jo vetëm hodhi shtatë me shpejtësi, por që u bë edhe një pikë e fuqishme referimi për të gjithë zhvillimin që ka Shqipëria në shekujt e më vonshëm. Gjuha Shqipe ishte gjuha e folur nga të gjithë banorët, shumica e të cilve kishte edhe një urit avancuara të gjuhës turke. Tregtarët gjithashtu mund të flisnin greqisht dhe italisht. Tregtarët Elbasanës, sidomos në gjysmën e dytë të shekullit të 18 e këtej, formojnë një grup elitar të tregtisë shqiptare, i kemi të dokumentuar edhe me emra në marrëdhëniet që ata bëjnë, zhvillojnë pra me qytetet italiane, së pari me Venedikun dhe pastaj edhe me qytetet tjera, po ashtu edhe me vende të ndryshme, të qendra të ndryshme të Ballkanit. Pazari i Elbasanit, një nga më të vjetrit, në vitin 1670 kishte 900 dyqane të vendosura në 30 sokak. Dhe në vitet 30 të shekullit të 19, a i ndodhej në anën jugore të Kalas dhe përbëhej nga 5800 dyqane të sistemuara në 8 rrugë kryesore të drejta, me nëndarje që takoheshin nga njëra anë me sheshin e qytetit, në vendin ku ndodhej xhamia me kupol plumbi, xhamia e Hasan Balijes. Pjesa kryesore e pazarit Elbasanit ishte sheshi i tabakve, në mesin e të cilve ndodhej shatërvani me dy çurgje që derdheshin pa pushim në bazenin e rumbullakët të thellë, ku mund të pinin ujë një herësh 12 kuaj të një karvani. Në gurët e shatërvanit ishte shkruar në arabisht: çdo gjallëri buron nga uji. Ky shatërvan është e vetmja gjurm që ka mbetur nga pazari sot dhe gjendet pikrisht përballë portës së Kalas. Një tjetër gjurmë e pazarit është dekulla e Sahatit, e cila ngrihet në një nga kullat e murit jugor. Kulla është një ndërtim me tre kate, dërsia e saj shkon në 30 metra, ka një planimetri katrore 4.3x4.3 metra dhe në lartësin e saj ka të ekspozuara në të katër anët orën dhe këmbanoren e saj. Ishin tregtarët vendas ata të cilët hodhën iden për ndërtimin e këtyre kullave me Sahat, ndërtime të cilat i patën parë në vendet europiane ku bënin tregtim. Madje prej këtyre vendeve u morën edhe mekanizmat e ndërtimit të orëve dhe u ndërtuan kullat posaçme në sheshet e pazareve. Duke lënë pas rrugicat e lagjes Kalat të qytetit dhe qendrën historike të tij, terrapi i Bezinstanit përbri Hotel Skampës, gjendet zbulimi më i fundit arkeologjik i qytetit Elbasanit, Bazilika Paleokristiane, e cila sipas arkeologëve daton në shekullin 4 ose 5 dhe është një nga objektet e kultit të krishterë ndër më të vjetrat në Shqipëri. Ndonjë kilometër afër stacionit të lashtë, në fshatin Shion, në komunën Bradashesh, gjendet manastiri ortodoks i Shën Gjon Vladimirit.
një kryeqendër shpirtërore e qytetit Elbasanit, ku ruhen reliket e shenjtorit që jep emrin manastirit. Ky manastir u rindërtua nga Kaltopia në shekullin e 14, mbi rënojat e një ndërtimit vjetër, dhe u rindërtua 4 herë më i madh. Në muret e kishës gjenden 3 mbishkrime në latinisht, greqisht dhe slavisht, ku thuhet se Kaltopia, mbreti shqiptarve, e ndërtoi manastirin për lavdin e tij. Konstantin Kristoforidi, një figurë e rëndësishme e rilindjes shqiptare, ka studiuar në bibliotekën e pasur të manastirit, që u doq nga pushtuesit gjerman në luftën e dytë botërore në vitin 1944. Në Elbasan, dyert e të gjitha këtyre shtëpive janë të hapura ditë e natë. Madje në qemerët e shumë hyreve mund të gjenden këto dy vargje arabe me mbishkrimin. Por ty agu i ditës është i bekuar me lavdi e mbrojtësi, dhe rajote është të hapur për të gjithë nevojtarët, shkruan të dikur Çelebiu. Por dyert e dijes kanë qenë ato që e shndruan Elbasanin në një vatër të artit dhe dijes në Shqipëri. Të gjitha këto pra e bëjnë Elbasanin që të vijë në shekullin e 19 dhe në fillimet e shekullit 20, atëherë kur zhvillohet pra lëvizja kombëtare në emrin rilindja shqiptare, të bëhet një qytet me peshë të madhe në zhvillimet intelektuale, zhvillimet politike, në lëvizjet e mëdha që ndodhin në Shqipëri, pse jo edhe në pavarësinë e Shqipërisë. Sipas vendimit që mori Kongresi i Elbasanit, Arsimori i Elbasanit, u hap shkolla normale e cila luajti një rol të jashtëzakonshëm në zhvillimin arsimor të gjitha trevave shqiptare. Kalaja e madhe dhe e lashtë e Elbasanit nuse në këtë botë. Si ai i qytetit Antepit që është nuse në Anadol, ashtu edhe qyteti Elbasanit është nusja e Shqipërisë në Rumeli. Kështu do ta përshkruante Evlia Çelebiu Elbasanin në librin e tij.